O shef, pa qarë që takime majtë jashtë pikë ftoftit, a? Një me birë, mos deshte me ta organizu ka korriku ty, a? Që atëherë ki nxehtë, ta mund mrej që temperatura vjen me kimon, knaqëm. Jo, më çfarë, ti a i lopa? Jo, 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 e di çka? Pse bre, nuk po shkon ti në Suharekë krejt? Leket, unë, qa po të vinë Prishtina? 6 muj merr pushim, për shembull. Ha? Ma ma kurgjo s'thash unë? Ja, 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 ma ankove, birë, seriozisht. Nuk i breve nevoj me nejti këtu në shehër edhe ke vrejt. Po të munon pak shehri, s'ki çka atje në Suharekë knaqesh, s'të hynë ty Prishtina. Kur të janë Basria t'i kallzon do tregime, jenë ka Basria me kadet janë në zhurmën e kadetit, gëzohesh. Knaqesh një muhabet, edhe Suhareka për ty është api. O shef, unë nuk e kom për veti. A më keni në mu tu anku, kallzo drejt. A keni në në ndrojë që ka ka thonë, shef po në ardh, kur hiq tak. Jo, më çfarë, mu ma ka pritë termostatin baseja. Kur më konë i vogël, ma ka zonë kujt me derë. Jo, valla, jo, mu as nuk një shije, as nuk, as ftoft, as nxehtë, as kurgjo. Qiti kryp sa du gjellës, unë e për veti, rrafsh e kom. Po unë e kom për gjinin e bukur. Ha jo, neve s'ki nevoj me na e bajt gajlen. A po dhel për na? Për veti e ki se në folsha, mo për ty hongsha, lloq ngrim hongsha. O, hajt ti klape bre. Xhemajl, kështu me këqyr hollë hollë, nëntori nuk e ka hiç keq. Hajde po i mrena si njerëz folëm bre. Me siguri jo ma nxehtë. A je konë ti mrena që pe din që jo ma nxehtë? Po jo, s'jom konë mrena, po është logjike me konë ma nxehtë se jashtë. Hi, logjike, logjike është edhe gjirafa me pos qafën sa të kalit, po nuk e ka, e ka sa ndërtesa komunës Gilanit. Qa me bona tash? Që, që pse kjo shef, që është sa mirë e ka lidh, Gjilan, gjiraf, se gjë kjo gjë ajo interesant. Me ty s'foli. Po bre gojën të rëzbëthën. Arsyeja pse na mbledh është puna pikërisht e temperaturës. Mas pari ju kallzomni mu, a e keni pas në herë ju ftoft në ambasadë? A jo, Jo. ja. Ftoft? Eh, Ja. kur hiq tak. Hmm. E, për që ata, unë e po du me ju kërku prej juve me u mobilizue. Se kur t'jeni aty mrena, ja nisni me fol, kom ju ngri fjala në ajër. Du të me marrë atë fjalë tash ju, edhe me qkri edhe me këshyrë çka keni thonë. Xhem, Xhem. Ajt, ajt, boll, boll tash, boll mas bute, nali, nali tash. Serios. I morë për vitri me këshyrë që është situata mrena. A besoni që mu ka ngri flaka e llamës. Pse si dhe shë dritat? Dritat? Se, si kom dhe dritat se se kom pagu borxhin e rrymës, çka? Ja, rrymën ka pa vi me pagu, valla Xhemal. Pse a se ke pagua? Që me rrymën që unë e kesh në qita aty vetë me dorë, po problemi e temperatura, që është mund zej. Jo, valla, mund zej duhet diqysh Xhemal. Në me a? Po. Po qysh më ne, pra, po se pas ka shku me enja hiq. A për me po të ka mund zeja? E hajde e bro kallzom, qysh mund zej? Me, me naftë si gjithë. Me naftë si gjithë, a? Po. A e di ti mas pari sa kushton nafta? Jo, s'di, valla, se unë benzin se kam. Që që, jo që të kallzoj unë, njëjtë është si benzin si naftë. Mas pari ti, veç që t'ja lapsin, arbain plus hamsin, tre muj dit. Tre muj dit, mund me naftë. Ti para më ne, këtë që të ndërtes. Që është azotin po të kallzojnë ty, veç qit korridor me nxeh ty të kushton çka me të kushtu, hajde që të kushton 1000 1500. Plus të dhoma që ki një dhomë 1000, tjetra dhomë edhe 1000, ty 3000, 3500, ty nër 4000 nuk mundesh me nxjerr. Ja çka te çelni derën te moni çel se mërdhini, ja çka të rrjedh pak naftë, që ty 5000 euro, ti nuk ta mshel. Shumë bre. Shumë bro. Ku mi morën ato 7000 euro hajt? Ju s'di valla. S'di, po ma mirë kështu që pa lë rrollkën edhe tros. Xhemali është prej atyne liderëve të lindun, që di qysh s'o kyç në politikë ai dikun. Se çka bën, se qysh ja del, unë nuk e di. Unë personalisht e kisha lon përgjegjës për bisedime kështu, bisedime në përgjithësi, se gjithë del fitimtar. Me dit amerikan çfarë kapaciteti ka, çfarë politikani është, në ven e kishin përvetësu. A këtë nëntorin me dit indian çfarë është, e kishin besu. Që tash një me u ngriva. Që tash të ngrif mishi, se kishtu thonë shpirti, po ju shpirtin e ngrim e kini ashtu kështu. Mos nem bre. S'është më nem, kjo është urim, kjo është urim se një me jo dhe ilma të kini lëkurën e trash. Oh, pse s'po pështellësh me bisht? Hajt ti klape bre, qysh peshin edhe vet, nuk kemi sop mund me naftë. Me qymër nuk e ka ma bon fytyra se që na bo se si zingtaj, si zingtaj. Po zingtaj të hamomit jena bo si patna. Fa patna ma të hamomit jena bo si Beijing. Bile atje po bojnë diçka po prodhojnë. Çka po bojnë na? Pinxena pordhat e ftofta. Si që katastrofë shubari, gjelponët e syni më të afru, nuk sheh. Gjelponët më të afru të syni e ko është ajri parë se nuk shohish. Që ka qenë është tash? Nëntor! A thash? Fshini gojën, që që pju thëmë, mu mobilizue, apo merr vesh, hec për shkojna me marrë dru. Dru, u kry. Ku Basria? U e që me ndrejsë në zemë, se në Xhemal. Kush bre? U, po një me. He, po mirë. Basria e nxejnë aty korridorin. Aplikantat kur të vinë, ju nxehen gojt. A ju çka jeni nëpër dhoma aty, kur të vinë ata aplikantat, mos ma zgatni shumë. Mirë dita, dokumentat ditën e mirë. A u bo? A morë vesh? E qashtu. Aplikantat po e na mu bo kaqana, qa me bo gjithë ditën aty? Po për çka ta ju kum lidhun e mu mobilizue, mu fuqizue. A dini ju mas pari që shute edhe Azem Galica me një boqë që nxej. He? Ju aty kur t'hini mrena, nisni ja hukatni një unë tjetër, haku, hu, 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 nisni bëni pak solta, lëvizni, fuqizoni, menoni mendime të nxehta e qësi sene. Hajde tash, ju dy, hini mrena. Hajde, hajde Lule, hajde se ki përparësi. Nisu, nisu, nisu. Nisu, Lirije, pritë që të korridor se kom një dy llafe me ty. U bo. Nëntor, mas meje. U kry. O shef, e s'më Ma mut se nëntër Elshanin tokë të bukës nuk ka. Që heni, pej mollës të kuqe, dej te fjerja cila është ma poshtë, gjeç lopë ma të madhe, kejt po qavrat po t'i fali. Ruje qëtë informatë në folder se të vynë kur zatetesh me to. Një me ato e kallzu Basrija që Taipi e ka pi një filter cigare të këshyrë të bigjerin. Total lopë. U kon një plak. Ka pas shku me najtë një daj veti, edhe tash u kon plak, u kon djalë i ri. S'më kujtohet fort kjo, po s'ka lidhje, kryesore shkojnë me bujt te një daj veti edhe kur daj, mos u kon hallë, më duket halla. Jo te halla kanë kanë shku te halla me najt, me rëndësi kanë shku me bujta. Edhe aty në hajat, në çardak, i dalin dy maca. Tash ajo që dy maca, jo, kon njëna kon gjarpën, tjetra a thash maca? Ë, jo. U kon kjo, u kon njëna kon qen, tjetra u kon mac. Ata ka zojbe një me hasën me hysën fort kena kesha. Mas me kry ushtrinë. Se mi u kallzu drejtën fort po gzona që po bëhet ushtria. Se e lakmosha Taipin kur kallzojke kur e ka rreja desetarin. Se ai ka thonë Taipit, shko pasoj qenefin, ky i ka thonë jo, ma çfarë. Çu ma shko pasoj qenefin, ky i ka thonë jo, ma çfarë, edhe ta shana i në gjuhë huj. E këti i vjen nati, kur t'ja rrashu plak në bir veshit, e pa sharopt, një pa qërdhona i dalin atina. Hiç s'ni kërkush mo. Po, qështu kallzoj që njerëzia, se s'jam kon aty une. Ama unë jam kon aty kur e ka rrok njëri sallagrazhdës boks në gjyks, shpirtin e ka tha. Shumë ftoft. Fort. O, ku, ku po ftoft? U, ka dal. Qe, ja, nisët mu anku me njëherë, a? E që kur trupi lëmë si bone, ha? O, Xhemajl, hec mi po do pingvina që pas kanë qelë, hec mi po! Një me. O, po shegaret, le Xhemal, po shegaret me demek pingvina, me demek ftoft e pe lidh me pol të veriut e pingvina, po kupton? Çka kishe pe lidh pingvini me Mitrovicë veriut, ha? Me pol të veriut, ha. Një mut, njësoj. Një me Xhemal që ka, që ka që s'ka në sena po lodhësh, që po kalojsh, mirë shumë. Pse bre birë mu ke rrasë shtu në urë? Pse birë po më rrasësh? Hajtë shtyu pak ma që atë lem të merr të marr frymë një herë si duhet. Po ti a the hajde mas me me marrë dru. Një me? Ku po sheh dru këtu birë? Ha? Po lërë se ku me fol me lirin, ik aty, ik shtyu. Po me kërkon s'pas ke me fol, po ti vetë me veti pas ke me fol. Një me Xhemal mos rri vetë, hajde me mu. Që be që pa thonë veç e Xhemali, këtu se nën mi shpirt ati kisha nxjerr. Apo nin? Ma është mos të mutën. Hyj. Ku në mëre pi thu? O, e të përshkojnë të Basrija që aty lem se ku me fol, ec. Ani që shtash po shkoj veç, që kjo dhia badovcit po më guc. O, vallahin Xhemal se asi thash. Po, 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 tash ec, nisu, nisu, ec, ec. Se shoh ti komo ta përzi varekinin me ujë, komo ta përzi. Ma përzi mu varekinin me ujë, veç unë granimin ty me Moldovka. Po, hin për me, ik aty. Po, a të në mos thuj, kush ja nisi i parë se vetë ja nisi, a morë vesh? Ik që aty. Ik. Po, bal, bal, ec, ec, ec. Këtë Kosovë, për me konë njeri lumtur pos një shporet që s'ta kthen timin. Qa të lypsh ma shumë veç dëshpërohesh. E na thiri boshnjakja mu e gjevën me pi kafe. E shkum. K k. O qa me po. A beso që plafonjerka i kish ra pej flloke. Pasha zotin di që o mërdhiva s'po muj mo. Po hajde oj lule të pështjellë qëtu me vinjak, hec. Ja pishtrojnë vena që tash i bro. Ani, a do të nxej me puthje, lule? Ha? Po sa ma, a do të nxej me puthje? Lem be rahat, pash zotin me puthje. Ani, ani, qështu. A të shkoj ta marrë një gjellë që të ma thonë rrugë lule, për një me, i bojnë do, do çorba të mira, në gjellëtore, që të shpejtoj me shku, me një shkoj. Ma thonë rrugë, ha? A po menon ti që hane që asi çorba që janë lukë të dredhë ta pi dhëmve, ha? Që aty ku krejt tartit në Prishtinë hajnë. Po, hajde lule, se krejt jena tartë tash, nuk i aty. Valla së që jena krejt tartë, se vrani dolli me Prishtinën po mahet. Ani, shkoj të marrë shovin që aty jashtë, të qesëm qajnë që të në nxejnë bile pak. S'pritoj vallojnë, po shkoj. Hajt, shko pra merri edhe do kikirika, i pjekum që aty sa rrim, edhe hallat bjeri pe banullet ta vullojnë këtu ta bajnë nxehtë. Ma raki, mi bo do zgjidhjet viteve të nëdheta, flaka del. Met, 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 met. A dën, a dën lule shkoj të marrë një shishe me ujë të nxehtë, shtine te kombi bile që aty mos nerdh. O, i bro, s'po du bre edhe mos më bo pyetje se tani po duna me ta kthye, po harxhoj energji, po mërdhina. Shuj. O kom po nardhi edhe po nerdhi. I ka thonë po nerdhi, po nardhi, to po nardha, po nerdhi. I bro, bo. Bo. Ani që ti kom bile që të ti hokati pak, hajt. Unë s'po du. E halla tash ngoj, së në të shti. Uh. Shumë aq kotje ta dish. Pse mo shka ki shot bune tash? Kur pas qëllove që aty me këcy për mu, kur po më shajnë këto më më ofendojnë, kur qëllove që aty për më një mu. Kush të ka ngucë më tash, kush të ka ngucë? Edhe ja bajgorës. Prit, veç pak. Ku i bike bajgora? Ma që pasë, ja e të ngua jo. Liria, shka s'po më thotë. Ma që s'bon ashtu, s'bon ajo, femën o femën, dud, dud, me një fjalë, ja fiton zemrën. Po, po. Apo a? Tha që po thu femën o me një grusht në gjyk se do është frymën. Po ku ka zemër marë ajo? Ku ka zemër ajo? Haxhi Basri, Robocopin e nonës, njeriu të neqe. Jo, jo, në ndorë nuk bon. Femnën duhet me trajtu mirë, femnën duhet me dasht. Kurgjo, veç me dasht edhe kurgjo ma shumë. Apo a? Apo a? Nuk po thom femën, o Haxhi Basri, po thom liria, liria po thom. Edhe e, po s'më bo ma nervoz, pse s'pe dush ti ani? Unë, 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 oh, unë e du Norën, unë e du ablën Nora. Dorën zemër ty ta ka thy fort. Po, valla ma ka... E, e, qysh ma ka thy? E, në dorë, mos kësi fjalë për ablën Nora. Ablën Nora du veç respekt, fjalë të mira, nesër mund me qitë çaj. Një me pse s'pe thiri sot, na qitë ka një çaj, u mërdhinëm. Metafor. Jo, jo, me limon. Me rrollka s'ka. Rrollka ta mlon gushën. Liri. Hmm. Peshte. Nga. Të shme shu punën ka feq. Pse? Se ta kum gjetë një pozitë re. Ortoke, ha? Një me, ortoke. Se më kiti Elizabeta Taylori. E qa? Jo, ki me i recepcioniste. Recepcioniste, e? Mm. Po, a muj për Xhemal mi mojt dy atë hem ato, hem ato? Një me liri, po që ky është? I ke mojt kur i ke mojt, s'ka mo tash. Te pse që puna? Ani, a, a më rritë tash rruga? Liri, a pe pranon pozitën e thira nëntorin? Ani, të ka dal, ka dal. S'ki nevoj me thirë. Veç, kallza, a, a pi bje pre kështu recepcioniste me demek, a din ftyra bazë e Schengenit, mm. përshtypja e parë e Schengenit, mi, mi ftu këtë mi prit aplikantat. Qaj e dhe liri, se unë e di dhe ti ki qef, kështu e vërtë. A din kur të vinë njerëz me po kush po hene, kush po dele, ta dënë pak. Ja, ja, liri, a e të fnja, unë e ti. Ej, o Xhemal, e ku ki ma bo? Ta bëj, ta bëj shtu dikun. Hajt tash, nisu, shko leje punën, apo nin. U po hajt, Edhe ngoj, veç pak. Mos jam në rrugën e parë hiç. Jo, jo, Xhemal. Je, li, li, hec, hec, nisu, nisu, më shpejt, këtu. Që? Moldavkat. Eh, parameno, ai Xhemali ja kish marrë 10.000 euro borxh Afrimit kafiqit. Kur ish ardhë vakti me ja kthy paret, ky tu i thonë jo s'mi ke dhonë. A jo ti kom dhonë, jo s'mi ke dhonë, jo ti kom dhonë, ai njeri gjynah, s'kish as dëshmi as transfer. O, ish bo mi nxjerr sytë e veta, veç s'kish, ma zamet, se me pa njerin familjar tu fol vet me veti. Ajo lë me shyqyr, ai se ka ditë që Xhemali um ka punëtore, se po më mojt peng. Edhe i thot, hasa Hysës, i thot, qyre thot Hys. Thot, hajde ti te une, Është pak s'u lidha një kështu. Edhe i thot hasa Hysës, thot Hys, thot hajde ti te une se po bie shi, e masi masi po bie shi, mos la. Jo mos la, na. Hysa i ka thon hasës. Kush i ka thon për has? Hasa Hys. U kon hasa dhe Hysa. Jo, më këta janë kon, këta janë kon malazez më duket. Këta janë kon malazez, edhe ai tjetri u kon kroat më duket. Po, kroat. Ku bre, ti kisha ditë mi marrë një par dorza, naj shalla, naj kapuça, naj... Që dhe? A i lej bro me qitë qëtu uja thu bëhet patinazh. Që dhe? Pse be i bro po ma bon rrafsh? Ha? Pse, jo, të të ngu kesh une? Të ngu ke, hajt, çka thash? Të kishe ditë me marrë një parë dorza, shumë kesha. Valla kjo i thonë të ngu. Që e ka bëmë bresh aty? Ko që është të pinzaj durë se, uf, taft. A ma që ato? Kënë? A ma që telefon për po tëmë? Telefonin të ama? Shoma telefonin për po tëmë. Që oj lule. Dhe që pasëri, a ti që e ka thonë Peugeot-ja Renault? Shko. Edhe ti franceza. Ku kom lon kadetin? Në dorë, ku kom lon kadetin? Dardani parking të Vitadent. E, në moj, sa i gjermano. Mm, Me shka erdhe më ti? Ju e shka gjithë. Qysh po thu? Me shka erdhe, me sa erdhe, me të katërve a gjashtëve. A që pasëri, ne kena ardhë bashkë. Jo, më lut, jo, më dje kena ardhë bashkë, dje, dje, jo, sot, jo. A që pasëri, a je mirë? A të ka shu anestezioni? Po më mirë jam kurgjo s'kom, jo më s'kom. Qysh më kurgjo s'kom, o Haxhi Basri, ki mu bo ma zi se Taipi pasha robt. Taipi ka dy të meta kryesore. Ai ka shumë, po dy i ka që vrejën pak ma dukshme. Për shembull e para është harron. E ai harron shumë, se më kujtohet një herë tu u kthy pi darsmës e pat harru Sanien n'pumpë benzinit një të natës. Kur ka ra me flajt, qyr, s'o Sania kërku hiç. Edhe e dyta është tremët. Tremët shumë ai, se kur kon ushtar kallxoi që njëherë i ka kris pushka në fytyrë. E ka zonë gjumi qështu, që fytyrën te tyta, gishtin te komza, edhe jo veç pak. Kne u kon. Qështu u kon po. Qështu edhe i ka kris pushka pe atë e tremët. Me bo me shku pi përmas, me ja bo pau. Shkep grushta ka të mundet. Ane kne gjithë ka fytyrës, gjithë nuk nuk intereson kush është hiç. Kujtohet njëherë patëm shku mësit në Krushë. Edhe e pa shku basria tinza, pau ja ka bo pi përmasit, kur t'i ka qi nonën i plakit ja ka kris dy unaza. Atë unë jam kon i vogël, s'di çka janë unazat, veç as nuk maj mend që ai plaki ka pas unaza, veç hajt. Me kon je tu shkru tinza? Kallxo me kon je tu shkru tinza dhe le qat telefon që aty mos të më shti me t'njek. Oj, në, në jam e po ftof, që, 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 pelo. Që. Pse e fshive mesazhin? Kush? Ti pse e fshive mesazhin, po të tham? Pse fshiva? Opa. Kush është Adil psikologu? O, një shok be është Adili be. Një shok, pse s'më ma paske përmen pra kur shok, më zonë nehati i parketit rasisht, po je ka e mshef. Kush është Adili? Ka da lule se je ka gutesh. Adili është një shok i jemi. Shok? Shok, po. Mos është Adela Pahiri? O, që kush ka me një Adelia, po çfarë Adelia, o e lule, shok i jemi Adili. Çka i shkruj unë? Ma, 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 lule, mos i shkruj se Adili është një shok i jemi psikolog. Ma lule, mos i shkruj se i bjen pishman e tani ti dhënuna I s'foli. shkruva. S'kam që me të bo. Ani lule, ani, ani, shkruj, veç po të kallzoj që ko me të idhnu për qëta që e bone. Ma kthej? Hmm. Okej. Takohem pra unë e ti edhe që ky Adili, a kush është, e të shohim kush po na vjen, apo vjen psikologu, apo vjen psikologia. Hajde se te ke pati, fort mirë. O, ka dalë be Te ke lule. pati. Po Mu qa- bone ti, ti mu bone mu mu shoqnu mu me psikolog, ti pe banulle. Po, O e lule e ka gutesh, po të kallzoj. Shok i jemi është Adili. Opa. është psi- Do me thonë kjo po m'njifka, a? Kjo. A? I paske kallzu për mua? O e lule ka dalë be se. Pse bre Ibrahim? A? Ka dalë be lule. Pse bre Ibrahim, pse? A tinza me to po shkruash qështu edhe ajo pe dika për mua edhe paske mshefa? O lule, veç A, pak. mshile more gojën, a vjen marrë ty more Po. pis more. Mshile, zali me sani, hiç, u, ta, o ta qiva nonën. Ture, hajde se shkum. Xhemal, ku je hup mër, që mër Xhemali, ku je hup krejt. Basre, qyshve, në që të... Shumë mirë e kështë nëjës në zemen atë Basre. Fë, hajde, nëntar, hajde dolëm. Shkum. Hajde, ku po shkoni? Ku po shkoni? Ku po shkoni? Po shkoni me morë do drube se kena pak... Pse dru për shka? Qybe për shka, Basre, me shku me maru atë kolin e trues që është në dorës atë. Ah, po, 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 normal tash Maroki, ani, ani, ani. Jo, bre Basre, po mund zeje bre se t'ja përshe që unë ngrinëm. Me dru. Po. Mund ze, po dhe vakti, o tash vakti, ftohtë, shumë ftohtë, shumë ftohtë, du të mund ze. Shumë nimoj, shumë nimoj me marr dru. Ec. Jo, Basri, e, Toli, shka pritëm të jashtë pak se kom punë me Basrinën. A ja qive nona shef prit aty prit këtu pa, e normal ti pa shropt. Një me, mos po të më prit suarik. Ku po shkon nëntor, ku po shkon? Po shkoj ta pres Xhemalin jashtë te dera. Që po Xhemali jashtë te dera, Xhemali këtu mrejna. Që ku Xhemali? Ju s'jeni mirë, ju keni rshit komplet, ju katastrofë, jeni pasha robt. E, Toli, eci tu, eci tu, eci tu shpejt. Kërkoj folje ogjit. Suhareka. Më fal. Pse më fal? Pse më fal? Shkam boni, shkam boni kur gjosë boni, pse më fal më? A ja qiva non, a ja qiva non. Ka më so mirë. Mos më shumë ka bo, kallzom. Ja, ja, jo, jo, ja, kallzom ja, shumë. pse- pse Mos e ka fëmija- e, ro kodetin me me top, anaj son, kallzom. Ma se se ky se fëmijë që është pa lidhje mirët po ngam. Oni mi. Pasi e kam e, e kam një dert me qo me ty. E na i qiti boshnjakja mu e gjeva s'ka një kafe me pi, ta më një le afëroj filxhanin te goja që me po. Karmini përskej filxhanit bën ti bej ka hish vallë dikush që tash. Qu thash gjef që me, po s'mrina as me i thonë drejt e mbaj. Vue, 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 besë. Besë të zëti edhe keksat e zhito përmeti që i kom hangër si thmi kom qitë. Ma lule, ma lule mos më njek, po të më së për ta. Qëtu po të thëmë? Ma mirë e ki ecë vesh qëtu mos më shtimet nisë se kur të më tani, o, s'di qa, s'di qa të bëj. Që e lule që atë lojës, ne, mo me që ato lule se ma prish fytyrën, po të kallzoj. Prishi fytyrën tani nuk do na jo aty, a? Ec këtë! Mo, mo... Oj, nada ja. Çile derën! Ule, ule Basri, ule shtirë. Hajde. Basri, me të veti diçka. Afërdita bre diçka s'po më jep do sinjale të mira për ty hiç. Kush o Afërdita? Ha? Ti nish me përzimin e ikona, s'po më kallzojsh, ha? Kush o Afërdita? Që të fol be Basri, që të fol. Afërdita, programi i trajnimit. Po, po, po. Po, po, Afërdita, programi i trajnimit, po, ai garë, po, po, na di, më, po, pse shka po Po, thot dhe- ajo, shka po thot? Po jo be Basri, qyre me të kallzu drejt, nuk është edhe fort mirë, e, po dolin do ngjyra aty pak si ma ndryshe. Tu kanë qli do ngjyra aty, edhe thash më të vetë bre mos çka i ngarku ma në sena, çka problemi? Jo, ma jo, super, jo, perfekt, jo, mirë, pse shka kom, Mirë, a? shka kom, Jo, pse mirë, shka kom, shumë. ti këqyrë, ma kom në i cana, Jo, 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 më mirë, jo, jo, më shforti. E, Basri, me të vetë diçka, e, Fol, fol, zhirë, unë. çka je të punu këtu në ambasadë? Ço po bën? S'di, punë, po punoj, punë, në i sonë. Po pun, po po kështu, po punoj, Basri, çka po punon? E, a du të në vështu se fort kom qef. Po ti ule, ule. A mund të po. E, Qyre ti Xhemal, e, gom. Ulu, ulu, shli, ulu, ulu, ulu. Ulu, po shli, shli. Gom Xhemal, pas, por s'kesh tu fiqiru të bo, ma vetë me vetën, thash. Po. Shkaj të bo, mërë tu mërë magar, kur gjo hiq. Tash edhe aplikanta s'po ka, edhe ati ato me ilaçe që kena pas ti pedin e kena nalë atë punë krejte. Po, Mas ne rrogat na kena nalë, o Xhemal, pak si keq ki. Bo, po s'ka lidhje. Mos me konë që ka Afërdita me na trajnu pak, unë veç naftë harxhoj, vajti ardhi, suarej këtu, vajti ardhi, suarej këtu, vajti ardhi, suarej këtu. Edhe diçka kom pas, be, tash më kujtohet, edhe diçka... Nora, ku ku Nora? Nora Kelmendit. Jas, Kjo bre Brunhilda shqiptare? ja, Elena Trojës. ja, s'po di Basri kush janë këtu. Jas, futja kepën. Ani, mirë, ngam Basri, ngam se tash më thikët në torë jashtë, ngam se tash po du të kallzu diçka. E, ngam, e, Basri, e kom njet me ta ndrru pozitën, se edhe ty besim ka ta shoharin qito. A marrë veç je ka ma nxenë zyrën, po du më ta gjitë një pozitë re. Po është zotin që më bojsh golman, portier, se kom qef me mbrojt edhe me kon portier. Jo, Goldman, ja, ja, Basri ngam, unë e menova më të bo kështu shtëpiak. Qysh be tash mos baj garë shumë më tepër edhe golman dhe me shtëpi me bo, shumë Xhemal nuk muj me pranu. Ja, ja, nuk Basri. muj me pranu Xhemal, faleminderit. Bre, shumë o, te, Basri, jo- edhe portier edhe edhe me Ej, shtëpi, shumë. jo, jo me shtëpi, çfarë shtëpi, kush më të bo shtëpi, mos po kem shtëpi për veti, jo. po Jo bre, shtëpia kështu me halete me me ndresh në sen, se ty ta don pak edhe me shtu, me me, me shtar segira me sene. Super Mario dush me bo, si Super Mario. E, po. Je, kush është ky? Super Mario be ky ë, vllai i këtij vllai ë, Luigjit. Luigi? Vllai Ah, po. Luigjit, vllai Jo, ka ta- Luigjit. Kush është Lu- Luigi ky? A është ai? Futja kepën. E, po. Hajde për hajr në kopë. Hajde, hajde për hajr. Ku po shkosh? Me bukë temën atë tonën? Me tonën. Po me tonën pro. Me tonën, pro. Jo, jo, veç pak, halete të mia tuja. Të buat va. Ah, me tua. Me tua. Hajde për hajr. Hajde. Hajde. Hajde Xhemol. O, nalo, be, nalo, ka dal, ka dal, ka dal, nalo se s'po moj mo. Ani dhe që unë u nala, nalu dhe ti, nalu mos shport, mos mos ju e kësane, nalu. O, nalo, a, për që s'ka ndalë thajt e lule, që e të fol. Nalu dhe se vish po du me fol, Me nalu. fol, ani fol për që atjeshit. O pa ta nxjerr shpirtin s'të kom ljonë. O, psikolog është Adili, ej, oj, po ta di. Psikolog, ani psikolog. Nalu, shumë të... Që je në aty si shqipojnë e betonit para para dere. Ik, ik gjytarët. O, o, kush u bo mu më lshu fore mu? O, pusit mort. O, nëntor, ngo bre qit lirinë e keqe, hin mrena vesh naj sen se po s'moshe po na bje atë farë gripit t'Kinës e na merr në qafë të tonëve. Ik, ik Zagari, ik, ik. Oh, a t'ka lon pak Xhemajli me prita, a? Kujdes ku po bish në kurth t'hekrit, që mirë ku biqezi kom të para. U, po tash pe di unë pse po t'vjen inati. Ke ni që jom bo recepcioniste qata. Po ma nin mu fort që ti punojsh në hotel. O, qyqja ti për veti. Pastroj shputat, se që po shihen fërkemt. Ej, a po nalosh mo? Hajt prekëm me dorë, hajt veç guzo prekëm, hajt, hajt, ta kpus, bishtin ta kpus. Po hajt, hajt e këqyrim qysh. Mas punës se tash jo me tesha t'reja. E mëre, mëre, veç mëre. Au, au, au. E që pa po kështu? Si dhelpën. Po kështu s'bo dhelp, na. Aty familja ju e dini ma mirë. Tyrti, hajde mirë. E se shkum. Gje, Xhemal. Që lirie që shëne? Xhemal. Që? E lash punën. Ma, ma, lirie, ma bre, ma bre, se shko. Pa, jo, lirie. Jo, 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 mos u qartë. Jo, këtu atje në kafeç. Ah, he, he, drejt që tonë, këtë shumë mirë, fali shumë mirë. Ani, hinë me ashtë në zeju pak, edhe tani, shtash viju në ju, ju këshyri. Hey, Xhemal, që atë recepcion thash ku po ma maran? O, hajde se ta Jo, se njeri ka qef me dita di ku Ta nreshim masanena. Xhemal, pa ke zonë. O, të jas jo, ora be. O, që më tranut. Hej, birë, ngëm, qëre, e, nuk po shkoj me njerë për dru, shkoj masanej, hinë mrena ti pritëm që atje, unë e veç shkoj ti marrë do jogë në dësene se pak ftoft, edhe kthejna. Po ja, po të nono no shef, prit këtu, prit aty para terri mo, çka me bo me dru? Jo me bo me dru, ti më ka zamu qa me bo me dru. Hecin aty për të pritëm për tëm. Unë e di kur dëhet. Adriqi. Kush po thu? Jo mos kom harru çfarë të rumi. Jo, e nuk kom të kallzu diçka fort. Fort me rëndësi kom me kallzu. Po, po. Ja, s'kallzoj tash. Nuk të kallzoj për tash. A? Po nuk mundna me të kallzu tash. Të kallzoj kur shihim sonte. Po, të kallzoj sonte kur shihim. Në në qyret nëntori. Edhe kjo po të bën të falë aty. Edhe ty po i bën të falë këto. Në puq, në ora 8 te vendi shihim. Hajni, hajt. Hajt. A që pasri kush ke? Lepe se ngjojsh. A që pasri kush ke? Lepe se ngjojsh. A që pasri kush ke? Nora bre, Ma u shputim se po thu se ngjojsh. kush tha? Ti the se ngjojsh. Kur më? Le futja kepën. Çka dole? Marova betoj për Jamesin me majmunin e nonës ditën më hupi. Ku, ku, ani, qëtash më sa ke qëtu, që sa dule, di që parë s'ke qëtu. Kush? A që pasri? A që pasri e mirë? Për një me e kom. Se më shku bu? Futja kepën, nëntor, ngom, qyrë, ngom mirë, ngom mirë. Hmm. Sonte nuk mund me marrë me ty, mu kthy për, për Suharekë se kom, kom një takim me... Me konë po ta takim? Qëtu je halo? Hec mëre se ty jam të të prit? A që doni me mi qi këtë gopt komplet sot. Hec shpejt. Basri, që shi usta? Oj, Loljet, po si e kam lënë me folë, Po ti hiç bes ti me fol sot, edhe kesh pak se që më na këqyrin. Ku është ajo? Nuk ka ku me thonë se Adili është mashkull. kush Adili? është ajo? Po se ha këtë fore unë hiç. Hajde shko ulu që aty unë të pres, dej sa të zatet është ti me të ec. Ani, që, që veç pak atë bën, të shkoj në dej banjo, e pritëm ti që aty, hajde. Po, dej në banjo, se budall unë, unë e di që ti përbirohesh aty për xhami, ec për cjellën e. O, bre, lule. Shef. Shef. E shka po bojmë në ashtu, a muj me dit? Që e virë, e sa të rruhet pak, a përshë që ta drum që atje. Vi shkoni merë një ka një, edhe i bjen qëto. Dru të hollë këta? Po pse ku më menova birë? Oh, menova që po thu kena me shku me ble, ja me, ja me prej në mal. Ha, pas ke menu, a? Ne shumë mirë, se më në shumë vetëm. Përse ta e mune këtu, menoj për të dytë. Që, shko merit, hajde nisë që tash. Veç pak, veç pak. Po ti po më shtish mu me vjell? Një më, mëre po ti po citi mbet në zetë se ma pote për s'pari herë ti. Kur s'kom vjell une? Kur s'ke vjell? Ja. Ja. E agregatin? Agregatin e kum kthy moti. E aletet e basris? A më ki pa, a? Mëre të rëllan, mëre. E kom pa edhe qyre, nesër ja kthen aletet Basrisë. U kry. Edhe që tash ti, veç shkon, që të kështë që ato të thata që të, Po. që ato merri. U kry. Hajde E tash. ti apo vish me mu? Jo, me shua, jo, bir, e sot ti, unë që këtu jam me dëlbi, me këshy me po totalin, mos më vjen ai kush, apo den. Po më mëzonë mu në kush atje vetë? Ja, pe bir, se s'nxen kërkush, sa pa qërë edhe me të zonë, a ti sa lojnë fojën ti veç, ngëm, veç luje telin. Pak aty, edhe unë e vi të afrona, them, ja velshen e djalën se ke s'den, ke i ri fëmi, a vëden edhe, më unë ta jepe një farë sinjali, kur të afrohet dikush, unë ta luj gugoj sufkën, kru kru, kru kru, dhe ti veç të bën tërheqje taktike, tat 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 tat, edhe u kry, ama, drut më silsha, U kry. U ish mi lok, ej. qysh? U ish mi lok. Ja, I ledhin do krejt. po qu, hec, Mirëmbrama. Mirëmbrama, më fal, a mëse kam bo një rezervim për dy veta? Ju jeni? Nora. Ose Basri? Ju lutem një sekundë deri ta shikoj mund të ulni. Faleminderit shumë. Mirëmbrama. Mirëmbrama. Um, unë jam menaxherja e restoranit. A po? Po. Ë, a keni bo ju rezervim prej ambasadës Schengen Visa? Po. A po? Okej, a mundi me nejt këtu, unë e kom pak punë e tash kthehna mirna edhe me ty. Okej, super. Super. Faleminderit shumë. Qile veç pak, qile! Ardha Dilja? Po qëto me roja del me ta qia, po qile po të thëmë. Oh! Hajde, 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 kadal, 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 hajde, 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 ndreqo. Hajde, hajde, kadale. Ka dol, ka dol, bëj. Ku mete bas? A, po des, po des. Se atë më Mos, bëne? mos më kishe qu SMS, kesh ka mes, kesh ka shkojnë sore. Veç pse pe din që ku me të kallëzu diçka. A din qas ku me të kallëzu? Ja, ja, jam duke mbërritur. Ja, prit pak, shpirtin fyt e ke. Po, ja, shpirtin pa thajt në fyt, hec ma shpejt. Erdha, erdha. Ha, a del, alo. Folë se kesh ka i qinë një në njëri semafor. O, hajde veç gjallë, hajde, hec se qëto është me lulën jam të të prit, hec shpejt. A, po pse nuk tregoj se je me lulën, isha veshur më mirë pak, më bukur. O, desh, hajde veç hec. Pse ja, më, më ke parë diku? O, hajde. Qe. Fali, bro. A dush ta kallzoj pecin?